Erblin, përshëndetje. Po, Bruna, ka patur zhvillime përsa i përket zgjedhjeve pas deklaratës në Twitter të presidentit Donald Trump se ka patur përpjekje nga demokratët për të vjedhur zgjedhjet. Pritet që ai të dalë në një konferencë për shtyp dhe t'i sqarojë pretendimet që ka, por dhe hapat e tjera që do ndërmerre nga ana e republikanëve për këto pretendime. Por ndërkohë ka qenë ambasadori Richard Grenell, i cili ka qenë më drejt për drejt dhe më i shprehur për sa i përket këtyre pretendimeve në disa postime. Ai ka nxitur dyshime për mënyrën se si është vepruar me numrimin e votave në disa konte në Pennsylvania, ku është vendosur që në një konte të paktën të shtyhet votimi, numrimi i votave për rreth disa orë deri në orën 10 të mëngjesit të paktën, që i takon ora 4 pasdite për orën shqiptare dhe vetë ambasadori Richard Grenell është shprehur se pushimi i numrimit të votave është i dyshimt, shumë i dyshimt, mund të bëhet për të fituar kohë, më tepër kohë. Mos i lejoni të peshkojnë më shumë vota, ka shkruar në Twitter Grenell, duke ngritur pra pretendime se nga ana demokratëve përkërkohet të fitohet më shumë kohë për të marrë ato vota që i presin pra nga votat e dërguara me post më herët. Ky pretendim është ngritur në fakt sipas BBC-s në të paktën 70 postime nga vet Donald Trump në Twitter, aq sa ka bërë që vet Twitteri ta sinjalizoi postimin e tij të fundit për deklaratën pra për përpjekje për të vjedhur zgjedhjet dhe aktualisht postimi i tij nuk mund të shihet përveç se duke u klikuar vet nga përdoruesit. Kjo është përsa i përket zhvillimeve të fundit, ku vet pra Trump pritet që ta sqarojë këtë situatë. Ndërkaq që Erblina, se kesh informacion përsa i përket rrjeteve sociale, cilat janë komentet që qarkullojnë për ato të cilat konsiderojnë si shtetet vendimtare, mes të cilave është Pennsylvania, Wisconsin, Georgia, Michigan? Po, aktualisht janë më së shumti këto tre shtete, pra Pennsylvania, Michigani dhe Wisconsin, të cilat në total kanë rreth 46 vota në kolegjin zgjedhor. Këto janë dhe shtetet në cilat kanë pretendime më së shumti për faktin se vetë Joe Biden në deklaratën e tij për shtyp tha se demokratët ishin para dhe kishin besimin se mund t'i fitonin dhe këto shtete dhe nga të dhënat që ata kishin, ishin goxha për para. Kjo ka nxitur reagime, jo vetëm në spektrin e mbështetësve të republikanëve, cilët kanë shëshëruar pra komente, por edhe nga vetë përfaqësues të republikanëve, cilët kanë sjell disa sondazhe, ku nëse i referohemi vetë ambasadorit Richard Grenell, ka qenë ai që ka thënë hapur se janë sondazhet e medjave ato që përpiren t'i manipulojnë.